të bllokuar nga dëbora, reagon Artan Hoxha, bërë pastruesja bëri si kur pastroj rrugët mbrëm. Gazetari Artan Hoxha është bllokuar nga dëbora e madhe dhe ngrica në parkun kombëtar Shelegur Gërmenj. Në një shënim në Facebook, gazetari kritikon autoritetet të cilat nuk po bëjnë ndërhyrjet e duhura në këto ditë të vështira për vendin në mënyrë që të garantohet lëvizja e njerëzve. I bllokuar nga dëbora dhe ngrica, parku kombëtar Shelegur Gërmenj. Bërë pastruesja bëri si kur pastroj rrugën dje në mbrëmje, por për fat të keq, nuk ju ndodh as një brez skrip për të hedhur në rrugë. Dhe për ironi të fatit, tenderin për mirëmbajtjen e rrugës nacionale, Ersek Triurat e ka fituar një kompani nga Vlora pikërisht nga vendi ku prodhohet kripa, shkruan Hoxha.